Ramadan e dia a dia. Hoje consumo o ar, eu hoje via. Esse zelo te pedia, o sai madre, hoje via. Bravo, bravo Bruno! Zonja zotri, mirë mbrëma, mirë se erdhët edhe sonte, në shkruaj nakull, Shqipri! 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 O sa mirë me qenë shqiptar, o hej! O hej! O sa mirë me qenë shqiptar, o hej! Ta shti, edhe me qenë Amerikan nuk ashtë keqë, e? Po, po. Edhe Suedes, tonë sa Suedes, nuk ashtë keqë, po ne jemi kërë në ardhën, jemi mirë që jemi shqiptar. Për qunat e komtare, se të themi të vërtetën, në kanë deruar, në kanë bërë të djemi krenar, si kur asnjëherë tjetër më parë. Le të themi të vërtetën, le të themi ashtu si që është e vërteta që qunat, bravo qoftë, ata për mua dhe për shumë të tjerë e kanë bërë Europianin e tyre. Mjaftonte vetëm aja paraqitje dinjitoze, këto tre pikë të marra me Rumaninë, që në fakt duhet të themi të vërtetën, meritoni më shumë. Meritonin më shumë se sa vetëm ata 3 pikë në Romaninë, sepse edhe me Francën, edhe me Zvicrën kanë luajtur në mënyrë të përsosur, në mënyrë të shkëlqyer, po fati jo gjithmonë është me ne. Pse? Nuk është fati, se kurse është fati, është kush është Bruno kur nuk është fati? Pers pasaj. Bravo, Shtesi! Bravo, Bruno. Te rol, je përgjish. Eksakt, ta më amësimet pa porosit, se që do e të përgjish. Pra, ku nuk është fati, është Tersi. Dhe dy ndeshjet e para kishim Tersin. Kishim politikant në stadium. Iken politikant në stadium, iku Tersi, u këthuj fati. Pap, fitoj Shqipëria. Me gjithë se bënë ndeshjet me kulush me qunat, edhe me Francën, edhe me Zvicrën, ndeshjet jashtë zakonqme, si një mëj fati, pëse se ishte Tersi ati. Shtyte Tersi, fati, me bëllë, hikti se në vërëjëm, hikti në vërëjëm. Po si t'ka bëjt ta e që va Tersi për gjithmonë, burë. Që ndeshjën e parë për shamu me Zvicrën, Tersi ishte i gjatë fort, se na hoqen edhe i lojtarë, në nëzërën me kuqe. Ndeshjën me Francën prap Tersi, Tersi tjetër, ma i shkurë, se 9 minuta rezistumë. Mirë da 10 minuta të 10 më dhe, Tersi bëni punën e vetë. Dhe bëni punën e vetë mirë, se hongërëm 2 për herë, 2 për të për herë. Nga prishin këllë e varashin, se fitu me Rumanin, mund të kishim shpesa dhe më të mla. Jo se s'kemi shpesa, e. Shpesa vdese fundit. Por mos harroni faktin që shpesa ka qene për dalë. Shpesa vdese mas Tersit, po. Mas ku i vdese? Mas Tersit. Mas Tersit vdese, bravo. Ja, flet dhe jërë Brunë, dhe tamam. Atër qura, zoja zotri, letë njekim vetëm 20 sekonda për komtaren edhe i herë. Rikujtoni edhe i herë, rikujtoni edhe i herë atë entuziasm të jashtë zakonë që më bëmë. Qesi, ohe, ohe, ku qesi, ohe. Nemo shaj, patache. Bravo! Bravo, ju falenderojmë të gjithë shqiptarë. Gjithë shqiptarë kërdoj që ndodhëm, ju falenderojmë nga zemra nga këni bërë të ndihemi krenarë. Ju vetëm ju. Po edhe me mira e mira motra dhe vlezër, që kanë qenë si tifosë në Francë, kanë bërë që Shqipëria të tregoj vlerat e saj, dignitetin e saj ndryshe nga gjithë tjetë. Dhe jo më kotë gjithë mediat në përbot, po flasin për mënyrën se si sillen shqiptarët. Jo më kotë francez thonë, mirë se të vini kur dush, dhe më thonë, ja kina, ma në fundë ja kina hapë dyrët vetës. Kotë sa thashe theme në për këto rjetet sociale, që në Itali janë shqetsu shumë policia. Qëne? Po ka qa di që s'ka vjedhje. Mos ka një ka të... Jo, është basareta fundi që ka dalë Itali. Ka di sa di që në Itali është bërë thirje leni dyrt hapë. Pse? Shqiptarët kanë shku me pa neshjen. E kupto. Këta e basareta dhe fundit italiane që ka dalë që qarkullojnë. Dhe fjithje që policia italiane po...
Ashtu ki studiu pse nuk po ka vjedhje këto ditë. Dhe ka dalë te konkluzion. Leni duhet hap, shqiptar ka shku me paneshe. Me zira te, duhet të themi të vërtetën, na kanë bërt ndjemi krenar. Na kanë bërt ndjemi shumë më me vlera se shumë popri tjerë që mbajnë me një qytetrim të lashtë, qytetrimin jo më të lashtë të tonin, se ne kemi qytetrimin më të lashtë, po historia ka lujt me ne si që ka dasht. Ka lujt Kaladi Branche, ka lujt Hakanjenesh, ka lujt Amlit Amlit Trukagjella, Shakli Bakli Thumanjela, ka lujt si që ka dasht vetë historia me ne. Dhe na ka bërë që nga një qytetrimi lashtë, nga momente që këllqyërat historisë, të jemi një nërë popujt që kemi arritur edhe në ato pika, se mjaftë ma, festimet mbarune, më kanë prish punë edhe mumbra. Më kanë prish punë se kam nëjë derin dynë shesh. Dhe kur vjen puna, sot mjes kisha me kryu da punë, ngele pa o kryu punë. Se më doli gjumi vonë, normal. Atëherë, do i këthemi problematikës, festum, për të këthemi problemeve. Qa ka në Shqipëri? Fenomen, shqiptar. Po. E diti cili është fenomeni shqiptar? Më i çuditshëm dhe më i veçantë nga gjithë shtetet e tjera për Europë? Jo. Përqasja, ballafaqimi me skandalin. Po se pranojmë ne. Atëherë, çfarë ndodh në Shqipëri kur plas një skandal? Si mas te, Bruno. Hajde, ma jep një pyetje të zgjuar, një përgjigje të zgjuar tash, të lutem. Çfarë ndodh në Shqipëri? Është e njëjta gjë që ndodh me kanalet e ujrave të Zeza. Që plasin edhe i lenin, shikojnë dhe nuk i prekin edhe nuk interesohet askush. Nëse mos e ndërhyjnë ai punëtor komunal ai të pastron. Po prap me skandalin në Shqipëri ka një fenomen tjetër. Përpiq shumë të mangjesh, hajde se ti je çuri zgjutan. Klute. Çfarë ndodh me skandalet? Çka kanë fenomen ndryshe nga gjithë shtetet e tjera të botës? Çfarë ndodh në Shqipëri kur plas një skandal? Vjen na ndihmon një huaj? Jo. Bruno. Në Shqipëri kur plas një skandal, pritet që të plasë skandali i radhës. Sepse thonë, çudia më e madhe tre ditë zgjat. Plasi skandali, po dhe, më si qani koke, për tre ditë plasë tjetri. Edhe me të vërtetë, ashtu të ndodhe. Është vërtetë, vërtetë. Është vërtetë, po në Shqipëri ndodhë kjo punë. Plasi një skandal, me të thonë, mendja këtu po bëhet dami, po përmbysën qeveria, po jepen ndër heqje, po futen njerëz burg, mos më, asnjë gjë, tre ditë. Pritet se për tre ditë është e sigurt, është e garantuar plas skandali tjetër për tre ditë. Ose do ketë ndonjë fest. U festat edhe më mirë, sepse thonë, ajde, ajde i bajmë një pesë ditë pushim pas skandali. Po. Pesë ditë, jo më shumë. Atëherë, për shembull, është marrë njëri, dëgjoti Bruno, se u morëm në javën e kaluar. Janë marrë ca ditë ca media. U mor njëri me skandalin e radio televizionit shqiptar? Ja. U harrua. Ke dëgjuar gjën lajme, ke dëgjuar ndaj prononcim të kryeministrit për skandalin e radio televizionit shqiptar që nuk transmeton ndeshjet e kombëtares dhe ndeshjet e europianit? E dëgjove ti që të merret njëri? Ja, jo, u morën dy ditë. A të thash, aq, tre ditë, pse? Pritet skandali i radhës. Sepse tre ditë mbas i doli skandali i radio televizionit shqiptar. Thanë, plasi skandali që pushteti ishte, bravo i qoftë pushtetit, që ishte në luftë kundër frontit të skeqes. E fronti skeqes ishin gjyqtarë, prokurorët, presidenti, media, dreqi, biri, gjitha. Mbaroi edhe ky skandal. Po. Direkt plasi skandali tjetër, hidhet opozita, thot, he, lirun, thot atë, që pushu, e lirun, thot, doli i pa fajshëm. Masi i ban presion gjyqata dhe thot opozita, këta. Pra plas skandal ma skandalit. Dhe skandalit harrohen. Sa do të mëdhat jenë, sa do të rëndësishme jenë, harrohen. As kush nuk merr asnjë mas. A thu se ishin, qa të mund ty, akullore të ngrëna në vap? Po di në gjej, me që t'ja krasuj skandalet. Skandalet shiten si simitet e ngrohta në forë ikin. Fape, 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 fape. Bare direkt. Dhe s'merët njëri më me to. Sot ne kemi ndërmet, marëmi me i skandal. Skandal, skandal. Me një mega skandal. Me një super skandal, Bruno, me të vërtet. Vërtet. Por ka i problem, nuk do të dalojmë vetëm sot me këte skandal. Do merrem i gjatë me këtë skandal. O do i shkojmë deri në fund këtij skandal. O s'ka. Për çfarë bëhet fjalë, Bruno? Bëhet fjalë për gjën më të rëndësishme në këtë botë. E di cila është gjëja më e rëndësishme në këtë botë? Për qytetarët, për qeveritarët, për opozitën, për të gjithë. Dgjoj cila është gjëja më e rëndësishme? Kesh njëri i mirë. E
Vjen e dyta, bro. E dyta. A të kesh para atëherë? Jo, jo, vjen e treta. Parja. Gjëja kryesore, edhe kur të vdes njeri, edhe kur martohet njeri, edhe kur lind njeri, ka vetëm një urim. E di cili është? Shëndetin. E vërtet. Eksakt. Eksakt. Bruno, shëndetin. Shëndetin. Edhe kur vdes njeri, themi, ju ka së lënë shëndetin. E vërtet. Dakor? E drejt edhe kur martohet njeri, të keni shëndetin. Edhe kur lind njeri, e rëndësishme të jetë me shëtket shëndetin. Këtë shëndetin. Të jetë mirë, shëndetin. Pra, gjëja më rëndësishme në këtë jetë, Bruno, është shëndetin. Shëndetin. Imi, i yti, i qytetarëve, i fëmijëve tanë, mbi gjitha i fëmijëve tanë. Pra ndaj, Bruno, në gjithë të vorbul, skandalesh, që ne edhim që qeveritarët nuk është se do na e varin shumë, po do përtasim aq fort sa të na dëgjojnë, po. Do merremi me skandalet që kanë të bëjnë direkt me shëndetin. Cilat janë skandalet që kanë të bëjnë direkt me shëndetin? Janë njerëzit që jetojnë çdo ditë, Bruno, çdo ditë, në rrezatimet e antenave të celularëve, të kompanive celularë. Është e jashtë zakonshme. Le të shohim se si kanë mbirë, si është bërë Tirana me antenat e celularëve, dhe pasaj do i shkojmë deri në fund. Në anë shkencore, do të regojmë faktet shkencore, do të regojmë ku jemi ne dhe ku është bota me këte problem. Me qëfar ligje shmeremi ne dhe qëfar meret bota. Dhe qëfar për bëhet një Shqipëri aktualisht për ta. Le të shohim njërë si është gjëndja aktuale antenave në për Tiranë. Çfarë punojnë antenat e celularëve? Punojnë me radioval. Val. Kudo val. Janë fushat e radiovalve, janë fusha elektromagnetike të valve. Atëherë, të ta them shqip që ta kuptojnë edhe teleshikuesit, që t'ua them qartë e thjesht, është si të jetosh ata që jetojnë pranë, shumë pranë, dhe ne do të tregojmë raste skandaloze sa pranë jetojnë këtyre antenave. Është si të jetosh në një mikrovalë. E di çfarë bën mikrovala ushqimit, Bruno? Ke përdor ndonjëherë mikrovalë? Për disa çaste ta bën gati. Bravo. Enze. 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 Bruno, e ke parasysh që edhe kur shitet telefoni celular, po? Thonë që nuk duhet ta ngjitesh për vesh. Po duhet ta mbash në një distancë të caktuar larg veshit kur flet me të. E vërtet. Dakor? Dhe na dig në jo. Tani imagjino. Imagjinoni këtë zonjë e zotëri. Për një telefon celular, në rekomandimet kur shitet, qofse e lexoni manualin, që asnjë nga shqiptarët se lexon, qofse e lexoni manualin, thotë që duhet të mbahet rreth 2-3 cm larg kokës. Imagjinoni që një antenë celulare në një largësi nga 50 deri në 100 metër lëshon val 90.000 deri në 10 milion herë më shumë se që duhet një telefoni
për punuar. E jashtë zakonshme. Këto janë studime që ne do ju paraqesim, nuk janë bërë nga ne, janë bërë nga universitete prestigjioze, ka edhe organizata botërore e shëndetësisë, kanë nxjerrë ca gjëra tëre që çuditërisht në Shqipëri nuk punohet me këto rekomandimet e ligjet e fundit çfarë kanë nxjerrë, po në Shqipëri do e shohim se me çfarë ligje punohet, me çfarë konventash punohet. Alienës. Në Shqipëri punohet akoma me konventat e 96-s dhe 98-s, në një kohë që jemi në 2014-ën. Po. Pra zbatohen, parametrat që kanë nxjerrë në 1996-ën, në një kohë që ka ardhur teknologjia, ka ardhur 4G-ja. Vërtet. 4G-ja, në ato telefonat e para, disa ndryshon, Bruno? Nëse e para ishte 300 MHz. Po. 4G-ja është 1800 dhe 2000 MHz. Prandaj ka kaq shumë smur, do thuash. Jo, ne në ndodhë diçka. Qytetarët kanë filluar të protestojnë. Por, ndodhë fenomen, zonja e zotri, vlezër e motra, nuk i shojmë të pasqyruar në media. Pse, do të thuash ti, Bruno? Pse, në fakt? Nuk e kupton? Po, është shumë e thjeshtë. Jo. Të gjitha biletat janë blera nga kompanitë celulare. Sepse kompanitë celulare bën reklama në media dhe i mbyllin gojen. Duke i mbyll gojen mediave, kompanitë celulare, ngelet që zëri i qytetarëve që kanë probleme, që jetojnë çdo ditë me këto probleme, nuk dëgjohet askund, nuk del asnjë. Ke parë ndonjë ekran qytetar që ankohen për antenave? Jo, në fakt. Dhe pse s'ke parë për unë se ka sa të duash? Por mediat në Shqipëri nuk i nxjerrin. Sepse ai lek që marrin, ajo e ardhur që marrin nga kompanitë celulare, për ta është shumë e rëndësishme, është mbijetesë. Atëherë le të shohim se çfarë thonë qytetarët, protestat dhe kërcënimet, do të thonë kërcënimet që janë bërë nga kompanitë celulare. Qytetarët që jetojnë, që i kanë bikok, bikok në Tiranë, më vonë do të merremi edhe me distancat. Në Tiranë njerëzit janë ankuar dhe çfarë i kanë ndodhur me kompanitë celulare? Le të ndjekim. Njerëzit protestojnë. Kombollave me çfarë tipa këtu me çfarë serosa? Ëh, antenat. Ëh. Ne fillon të bëjmë presion mbi policinë, bëj këtë, bëj atë. Kush mund? Një, si a di emrin? Një kodosh këtu. Edhe kur arfuni, as përgjigjen pra se gjan vinë me dosje me mellë në gjyq. Për çfarë? Për këto antenat me thellë ty në gjyq? Po, më hedh mua si rrepton. Un kam lekë, s'kam ç'a bëj. Vetëm çati. Po mirë, a përfitoni një gjë ekonomike ndaj lekave? As i sen bot ta bëj me besë si dushti. Po ankohen banorët e pallatit. Ankohen bot gjithë. Po s'u kanë dhënë drejt. Asnjënit, s'i kanë dhënë drejt. Ne në fakt kemi shkuar, kemi bërë dhe ankesë, por nuk është se ne ka marrë njëri. Unë dhe bashkëshorti im ka shkuar, ka bërë një ankesë. Po. Tek kompania në fjalë dhe kanë thënë që jemi brenda standardeve, brenda rregullave. Askush nuk ka alarmuar. Ska është një loj njoftimit këtu që në Tarac, qëndrimi, bi 15 minuta, është i damshë për shëndetin. Dini ma si gjë, ne i këto i kemi marrë vesh nga bisedat e tjerve, që lartë antenat po shkaktojnë shumë smundja. Me kancer, me gjiri, me gjitha gjërat ka ndodhë tu. Këtu të kula tjetër dhe të tjetra, kanë vdekur dhe njerës. Këtër antenën jemi të gjithë jemi mbledhur këtu, sepse antenat të gjithë e din që janë shumë të dëmshme, kanë reze. Ne kemi ngritur disa herë zërin, por asë një përgjigje s'kemi marrë, sepse aji pronari që ka, hynë në të elitën e lartë. Po është arredin fratari që nuk tërbadit gjukatë në të se gjukata djetë se që si edhe gjukata në me njërzit. Asë nuk jo kanë njoftu? Absolutisht, jo. Po mi, ju kanë njoftu që s'duhet rini në Taras shumë për shambull, sepse ka... Absolutisht, asë atës në i kanë thënë, pavarësisht e dinë, po asë në gjithë. Dhe u qa kërkoni? Kërkoni që? Të hiqen antenat. Keni dalë gjithë, dhe më thanë si banorë për ishtë. Nuk ka rëndësi se mund të sëmuremi ose jo. Ato janë shumë të rezikshme. Ato të gjënë një vënd të përstashëm dhe t'i vënd të duan. Ne në intereson, fjesht t'i qenë antenat, se rezet nga dëmtojnë kalamajt në triturit gjithë banorë. Kështë që ne, zdumë dim se kujtë është. Këtu, ata kanë hequr një të vjetër që ishtë atë duatë një dhe kanë vërë një më të fuqishme. Sot, bile kanë qenë makina të që kanë vërë më moderne. Keni dalë dhe kërëndaj protestoni që të në kërëndaj. Jo vetëm le, jo panurë të që të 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 gjitha kullat, bilet dhe palazet e tjera të njitë në gjitha. Se ti e di që rezja nuk dhe pronë vetëm kërëndaj, pronë gjitha. Hapë. Atër...
Bruno, u bë shkak kjo proteste banorve që kërkuan emisionin Shkruaj në Akull, të shkoj dhe të pasqyroj protestën e tyre, që ne të fillojmë dhe të bëjmë një investigim. Po jo një investigim, Bruno, si puna e investigimeve që filmo antenat, nxirr antenat edhe mbaro punë. Po, më tepër. Jo, Bruno. Deshëm të hynim themel. Dhe i kemi hyrë me themel, Bruno. I kemi hyrë me themel, gjëja parë duke bërë disa biseda, disa të filmuara, disa të pa filmuara, me njerëz që punojnë për këto kompani celulare. Me njerëz nga brenda, Bruno. Këtu regjia, te kjo tjetra këtej jam. Bravo, faleminderit. Kthehem vet këtej. Bravo. Atëherë, Bruno. Po. I hym me themel, së pari biseduam me njerëz që punojnë pranë këtyre kompanive celulare. Si është e vërteta? Si mund të na shpjegoni? Është normale asnjë nga ato nuk guxon të prononcohet për kamerën e televizionit me fytyrë, sepse rrezikon automatikisht vendin e punës, hiqet nga puna direkt. Dhe duhet të kesh parasysh që kompanitë celulare janë nga kompanitë që bëjnë pagesat më të mira në treg. Janë pagat më të mira në treg. Prandaj ata e ruajnë sekretin profesional, por ama na dhan informacione se që rrug duhet të ndjekim, e çfarë duhet të zbulojmë dhe si duhet ta zbulojmë. Një ndër informacionet që na dhan punojësit e kompanive celulare ishte se nëse do punoje pranë antenave të celularëve. Po. Mbas 15 minutash të fillon direkt dhimbja kokës. Dhe ata ndërpresin punën dhe bëjnë pushim dhe pastaj rikthehen tek antenat. Gjithmonë në momentet në rastet kur antenat nuk janë të fikura. Sepse ekziston edhe mënyra tjetër që i fikin antenat, punojnë. Brat, i orë 2, 3 qofse fiket antena. Dhe më pas i rindezin, pasi largojnë punojësit. Po. Më kuptojnë, Bruno? Po, kuptoj. Kështu. Atëherë morëm këto informacione dhe pyetëm nëse janë të pajisur me pajisje që masin rrezatimin. Kjo është një temë tjetër shumë interesante që kemi bërë goxha investigime edhe për këtë. Megjithatë, hym në internet, Bruno, rroft epoka e internetit. Që të merrim vesh se në çfarë distance duhet jetosh nga këto. Si ndikojnë? Si është ky rrezatim? Çfarë rrezatimi është? Dhe ka të bëjë me vat për metër katror. Me mikrovat për metër katror. Mbasi banorët u ankuan, donëm dhe kërkuam dhe gjetëm punëtor duke punuar. Në antena. Në antena. Punojnë në kompanish. Donim t'i tregonim teleshikuesve si çdo t'ia tregojmë kompanive, si çdo t'ia tregojmë institucioneve shtetërore, se çfarë ndodh nëse punojësi jep intervistë, flet, tregon të vërtetën para kameras. Ndiqni pamjet punëtorë që rrezikojnë jetën e tyre, që e pranojnë se rrezikojnë jetën e tyre dhe çfarë thonë vet ata punojësit e kompanive celulare. Sa orë keni që po punoni? Këtu. Ha. Një orë. Që punojmë pas shkutje këtu. Sa ke një orë që po? Po, të shi të ullëmi të pushojmë një fije poshtë. A ke aparat që diftor rezatimin me vedi? Kemi. Që dhe ta shof? Ha? Që dhe ta shof? Aparati e rezatimit. Puna njëri, a jetë... Shqimona, bu se jesh ka puna, bu. Më thëmi, jesh ka puna, bu. A kupta që jesh ka puna? Po se jek po njëri nga puna, se jam të i bërë të në antenat të në Tiranën. Jesh ka puna, po thëmë dhe jak tjetër. Fika të po deshëm, një gjohëm bu të shi. Ku e ki aparatin, bu? Skeli aparat. Sa orë kanë që po punojnë këto punëtorë të lartë? Kanë qysh në mjesë të tamë dhe. Sa? Qysh në mjesë. Që në mjesë? Po. Se është tja është ora 12 gjysë. Atë dhimë se të vetja, më rrë. E kam e të vërtetë? Me s'pete, se na bojnë në rezilë pas, onë vetë e më dhimë se mund, di edhe punë. Po, hajtë din që s'lejohet. Ne punojnë gjysë orë dhe pushojnë. Qaj gjysë orë, ma këta më të anjeni që në mjesë të punu. Mos ja fotë ka të ashtë. Ata më po ne punojnë gjysë orë, ulemi poshtë. E, e ke parasysh që nuk kam pa prej rrugët dhe jam njët, apo s'ta facet kam pa prej rrugët, ty punu dhe jam njët për me arë, me të filmu, me njënë, me tjetë, për jo ty, mu, s'kam halin tanë, kam halin aty. Domi që t'bajnë ty, ti s'ki as aparat me vedi me diftu rezatimin, ose, o s'ta jepi të ashtë, ta jep ma vonë. Për... Atëherë, zonja zotri, i keni vetë punojësit që deklarojmë se i pushojnë nga puna.
nëse flasin, nëse tregojnë vërtetën. Nëse tregojnë vërtetën, se çfarë ndodh në të vërtetë. Në atë rast që ne kemi të filmuar, kishin 4 orë që po punonin në antenë. E Bruno dali probleme pa funde, të cilave duhet i japi përgjigje. Dhe ne do i japi përgjigje. Kemi banorët, fillimisht, që të regojnë për smundjet. Ishte një rast i çuditshëm, Bruno, në një shkallë, janë mbi 3-4 raste të kancerit dhe të humbjes shikimit. Dhe të gjithë shprehen që këto smundje i kanë filluar pasi kanë ardhur të banojnë në atë pallat. Edhe ndjekim pamje. Po problemi me shëndetin keni pas? Ja, qa flete, unë jam qore e kam vën reze. Kam vën reze, kam i kjo ato operacion shumë të rënde. Jo vetëm unë, po janë palati kompleti shumë me hesto. Si... E koke, marje menç, po? Gjera kështu po? Në yurjen tonë, pak të nuk ka persona që janë të smurë me tumor ose me kancer. Neve kemi familjarisht babin, kemi pas një problem të tilë, nuk e kemi genetike. Ishte diçka e papritur dhe mendojmë që arsye kryesore është antena si për kokës tonë. Edhe nënën e kemi të smurë nga... Po smurë e njerëzit nga rrezet kanceroze të këtyra antenave. Të duhen nesh. Prononcimet tona janë që urgjentisht zotri ato të ishen. Banorët kërkojnë me çdo kusht që të hiqet. Sepse e kanë mbi kokat e tyre, Bruno. I kanë antenat për mbi kokat e tyre. I zjejnë veshët. Dhe çfarë përgjigje marrin nga kompanitë celulare? Do të tregoj një... do të tregoj edhe skandalet e tjera. Nga kompanitë celulare i qojtë policia. I thonë, mbyllni gojën se po ju sjellin policinë, ju fusin brënda. Ta. Një gjë qesharake për qesh, po për qesh edhe lopa, ishte se banorë thonin, dëgjo, këta minimumi nuk paguina sa shensorin mor burrin. Ashensorin që hypin të ratës për me regulluan të nuk da e paguin as ashensorin. Ama. Imaginoj. Për qesh ka bolli smet, po... Jo, jo, këta për qesh e për qa. Atë në gjithë këtë situatë, ne kemi me 10 rastet filmuara, po sot do paraqesim vetëm një pjesë të tyre, se thash do merremi gjatë me këtë problem dhe duam të shkojmë deri në fund. Inshallah, po. Gjëja parë që menduam ishte, more, t'i drejtohemi dikuj institucionalisht. Po. Të marrim ca përgjigje, të bëjmë ca pyetje. Aty ku duhet? Në shtet. Se ky shtet merr taksa që të kujdeset për shëndetin e qytetarëve. Tham, shëndeti mbi gjitha. Shkuam. Çfarë ndodhi? Zonja zotri, shfrytëzoj rastin të falenderoj sponsorin ton Apkom që bën të mundur realizimin e misionit Shkollë e Natës. Faleminderit Apkom që na ke mbështetur në këto 2 sezone. Ju kujtoj që mjafton të merrni vetëm internet me Apkom dhe do të keni falas 100 kanale televizive. Faleminderit Apkom. Do shkputemi për 30 sekonda publicitet, vetëm 30 sekonda publicitet dhe do të kthehemi me gjithë investigimin. Ku kemi vajtur? Çfarë pyetjesh kemi bër? Çfarë përgjigjesh kemi marr? Si është situata në Shqipëri? Që është për të marrë vaj, është për të marrë vaj, po le ta shohim pas publicitetit.